Përshëndetje. Vazhdojmë mësimet për krijimin e faqeve web form dhe për teknikat themelore për krijimin e faqes, pastaj shtimin e kontrollave dhe shkrimin e kodit pranë për web forma. Në këtë pjesë do ta krijojmë një projekt web forms. Pastaj do ta krijojmë një faqe asp.net. Pastaj do të shtojmë kontrollat në të. Do t'i shtojmë event handlers apo trajtuesit e ngjarjeve dhe do t'a ekzekutojmë dhe do t'a testojmë faqen. Për këtë qëllim, na mjafton Visual Studio Express 2013, pra kjo që përshini në ekran, dhe kjo mund të gjendet në linkun e njëjtë si kurse Visual Studio Express for desktop, dhe pos këti edhe Visual Studio e plot i përkra këto loje të projekteve. Pra kaq për hyrje, shihemi në videon tjetër.